Nostalgjikët e diktatorit po bëhen prezent çdo herë më tepër. Pankartat me fotot e tij, slogane dhe brohoritje, duke e ndezakonshme këtë shfaqje kur një datë lidhet me luftën antifashiste dhe diktaturën. Kështu ndodhi dhe në 70 vjetorin e çlirimit të Elbasanit. Mjaft të prenishëm në rreshtin e parë mbani në duar pankarta me foton e Enver Hoxhës, e të tjerë me sloganin "Roft shoku Enver". Të zgjedhurit socialist nuk u distancuan, por vazhduan aktivitetin normalisht. Një mandatori, është një ditë e lavdishme e historisë qytetit tonë. Çlirimi i Elbasanit daton me 11 nëntor nga forcat e brigadës së 16 sulmuese, me 23 partizanë të vrarë. Gjatë luftës humbën jetën 70 normalistë dhe ran 376 dëshmorë.